është koha që të flasim pak për muzikë në studio, kam kënaqësinë që ka ardhur Alena Gjota, e cila është një vogluse mjaft simpatike, pse jo shumë vogluse, simpatike edhe shumë e talentuar, ajo ka qenë sa po është kthyer nga pjesëmarrja e saj në Turqi në festivalin internacional The Ottoman Dream, e cila edhe ka fituar një çmim atje, por për këtë detajet kemi me diskutu bashkë me Alenën sot në studio, edhe kemi me unë njoftu me të. Mirëmëngjes Alena. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit edhe ty që ke ardhur, çysh je? Mirë, jo. Çysh po kalon? Shumë mirë. A je lodh nga rruga? Pak po. Se me njerë, sa po je këthy nga Turqia, ke ardh me njerë në emisionin tonë, edhe me full pak për përvojen që e ke pas në këtë festival. Në të rëko pak, qysh të ardhë mundësia për me shu edhe me marë pjesë në festivalin internacional të Ottoman Dream? Për këtë festival, The Ottoman Dream, kam apliku, po ashtë që ka qenë mundësia më e mirë dhe tani për mua, po ashtë një, po ashtë kam, si që thate dhe ju, kam marë qmimin Dream Talent Trophy, e cili për mua ka qenë një qmim shumë interesant, special, edhe që më kanë dimu, më ka e për kuraj për me vazhdu më tutje. Êshtë kë qmimi që i kemi, dy qmime i ki në tavolin, qmimi i parë nga Turqia që kema Dream Talent, është kjo mujë me thonë e muzikës që e harova që shmi thonë qelësi i muzikës qmimi i dytë që përshuajm që është dhe një tjetër a mundu shme na folja dhe për atë qmim? Atë qmim ka marrë në qërshur në kur kam qenë në Greqi edhe ajo është një qmim që më ka jep kuraj edhe këmë e vazhdu po ashtë më ka rikujtu sepse e du muzikënën ka qenë shumë një qmim ku ka qenë një qmim shumë i mirë edhe më ka ndihmu për me vazhdu për para duke më ka ndihmu me vazhdu për para mirë. Okej, të ka ndihmu për me vazhdu për para dhe të ka jep paka shumë që shethe dhe vetë kurajo që me vazhdu dhe me këndu. A me ndojnë që për shambull qmimet paka shumë të vlerësojnë muzikën? Mendoj se si një voz nga Kosova dhe zërë jem ka jehu në shumë vende, duke përfshi edhe Turqin dhe Greqin, si që thamë, më ka jep shumë kuraj me vazhdu edhe më ka befasu se si zërë jem ka jehu pra edhe në Istanbul, edhe në Katerini Greqi, edhe më kanë shpërblime këto qmime. Qysh e ke vrejt, qëfar moshe e konë kërë e ke vrejt që pëtë pëlqenë muzika, pëtë pëlqenë këndime? Kam qenë shumë e vogël, prej kur kam lindë kam qenë e lidhur me muziken. Edhe, mandeja e vrejt i përshambull mami, babi, që po këndën mirë dhe me shku dhe në shkollën e muzikës, dhe të po i vjerë mësimet dhe në shkollën e muzikës, apo? Po. Së pari, mami e vërejti, edhe bisedu me Bobin, tani kanë fut me një shkollë të muzikës, edhe kanë jepë motiv me vazhdu. Mendojnë që shkolla e muzikës për të ndihmon? Po për ndihmon, shumë, edhe për ma jepë mundësi me marë pjesë në festivalje. Ke marë pjesë dhe në festivalje të ndryshme në Kosovë? Po. Në cilat? Festivali par me juri, kur ka qenë në Mitrovic, Cicërim Albuzibit, ku jam shpërblirë me qmimin performansa me e mirë skenike, në të cilën kam kënduar këngën Girl on Fire by Alicia Keys. Po ashtë të, pas taj ka marë pjesë edhe në koncertet ndryshme të shkollës, edhe të cilat në ka një pëllë vetë më mirë njohje. Po ashtu ka marrë pjesë edhe në Tirana Talent dyherë, e cila është në Tiranë, ku jam shpërblirë me disa qmime. Po e shojmë që ke marrë shumë certifikata dhe qmime me vete, po mundësh me na të regu se cilat janë ato? Kë ka qenë në Tiranë, ku jam shpërblirë me qmimin e dytë me 94 pikë, ku diso nga juria ka qenë Alfred Kacinari, Shpërtim Saroqi, Elton Deda dhe Venira Lumone. Me këtë kam marë qmimin e parë, me 100 pikë, kjo pa është në Tirana Talent, pastaj kjo është në Mitrovic, Cicërim Atbuz Ibrit,
si që ju tregova, pra, ishte në 2022-ën. Pastaj kam marr pjesë edhe te festivali Rising Stars, ku jam kam marr këtë medalje. Edhe shumë ftesa për festivale të ndryshme, ku një prej tyre ka qenë Golden Tulip në në Romani, e cila mba 2025-ën. Po ashtu kam marr ftesë për një shkoll apo masterclass në Malt. Po ashtu edhe në Itali, e cila po ashtu do mbon 2025-ën, ku pra gjitha këto çmime i kam marr me 50% zbritje. Po ashtu kur kam qenë në Greqi, kam marr edhe ftesë për festivalin Rising Stars, ku përmes kësaj ftese kam pasur mundësinë të marr edhe më shumë ftesa tjera për festivale tjera, që ma kanë jepë një mundësi të shkëlqyer. Po ashtu te ky festival kam marr edhe një ftesë tjetër, e cila po ashtu mbahet në Itali, edhe është me 50% zbritje. Pas ke plane për vitin 2025, do të smarje në për festivale të ndryshme, me cilën kohën ke marrë pjesë në Turqi, që ke fitu edhe çmimin tanë? Në Turqi kam marrë pjesë me dy këngë, kam performu dy këngë, e cila njëra prej tyre ka qenë Hurricane, e cila ka qenë Eurovisionin 2024, dhe tjetra është Bird Set Free nga Sia. Të pëlqen muzika popa, mas shumë po. me dëgju edhe me këndu. Na kështë këndu, diçka që tash, të shtë edhe me kongën që ke marë pjesë në Turqi? Po, pse jo. Okej. Okay. Cila është ajo? Cila ke? Bird që me Set Free. Shumë, Bird Set Free. Okej. Okay. Shout it all like a bird set free. Wow, sa bukur, çfarë zonje paske. E paske meritu çmimin. Edhe po të përgëzoj për zonjen sa notat që po më ishe me imri, notat e noltat, ka ndimu shkolla e muzikës për me perfekcionu tonin e zanet? Zakonisht, para se të ushtroj një këngë, gjithmonë bëj prova, po, bëj ushtrime vokaliste, cilat më ndimojnë për bërëdinu. A dush me urujt për shambë dhe mësë me uftof, me urujt fyten? Po, zakonisht, jo vetëm para festivaleve apo koncerteve që ka me shku, po gjithmonë përdori për shembull çajin e nxehtë ose pavarësisht. Pije më të ngrohta në temperaturë të dhomës. Për ndryshe, Ajlina, përveç këndimit, ki pasion edhe pianon. Po. Na tregon pak edhe për pianon? Në piano nuk është që kam marrë pjesë në festivale internacionale, por vetëm në festivale koncerte të shkollës. Po vepra ime më e preferuar është Salut Damar.
edhe e voj shumë me qef pianën. Ka roa për shambull edhe me i roa pianës edhe me këndu në të njëjtën kohë? Nuk e kam provu ende. Nuk e ke provu, oke, okay. Se duket që është pak ma e vështirë, që për gjatë edhe të pyta atë ka roa me provu. Mendojnë në të ardhmen? Për shambull edhe me i roa pianës edhe me këndu? Po. Tani e kena një koncert, i cili do të mbot në mars, edhe mendoj në mars dhe në dhjetor, dhe në dhjetor mendoj që do të performoj, po është me duite, edhe mendoj që do të performoj edhe me piano edhe me këndim, ku do të, pro, do të mësoj notat me piano, të Silent Night, edhe ta performoj. Okej, okay. Cilat janë komentet, ndoshta ma të shpeshta që i merë sa i përket këndimit të zonit? Shumë mirë po këndon, qysh me më rrinë këto nota. Sigurën e qështa. Shumë më përkrohen gjithë. Nga kush ke pas përkroje ma të madhe? Përkrojen ma të madhe kom pas nga prindrit, cilët më kanë vazhdu, ose më kanë inkuraju me vazhdu për para, duke mos i shiku pengesat, dhe vetëm kokën lartë. Okej, okay, po kur po folë për pengesa, për shambull, ke pas pengesa, se qëfar pengesa ke pas? Ka posur ko, kur shumë jem dëshpëru për një qmim që e ko marë ma tollë se që ku më dorsh, por pastaj... Vetëm, kanë folë mami po, dhe babi dhe nuk kanë lanë, po. Ki këngë të anë e personali, Alina? Po? Mendoj që do të bëj edhe këngën time, e cila më ndihmon me vazhdu për para, por prapë se prapë mendoj që nëse marë pjesë në festivalit, do të marë me pjesë me këngë live. Se shumica e këngëve që në playback janë mundet me qenë edhe falsë. Po, pjesëmarja jote në festivalin e Turqisë ka qenë krejtësisht live. Krejt festivali që ku marrë pjesë live. Okej, okay. Pse ka edhe festivale që marrin pjesë me playback, a? Po. Po për ndryshe, kur po fletë për kongën tënde originale që ki qef me bo, qyshe me ndonë, me qenë në gjuën angleze apo në gjuën shqipe, ku të flenë shpirti më shumë ty për me këndu? Unë mendoj që do t'a bëjnë në gjuën shqipe, ma shumë në lidhje me festat e Kosovës si 17 shkurte apo 28 nëntori, por mendoj që në bas disa kohë do t'a bëj edhe këngën time anglisht. Okej, okay, t'ka rame e këndu për shambull shpesh kësi këng, për shambull këngën e shkurte fezës Mora Fjallë? Mora Fjallë e kom këndu edhe me piano me këndim, e kom su edhe me piano me këndim, edhe shumë më ka pëlqy. Një pro, e kam performu të një intervjist tjetër për 28 nëntor, me sa me më kujtohet. A kështë mujtë për shambull me nga këndu kështu pa muzik, pa piano, pa kur gjovish pak një, dy, tri reshta? Po, kësa jo? Hajde. Mora fjallë, mora fjallë, mora vargun, mora qarkun, me i thur kong, me i thur kong, bashkë legendarit ti këndojmë, ti këndojmë, adem jasharit ti këndojmë, tarsa vjetë, tasa vjetë se shë prekazin dhe reqakun, tasa vjetë. Tasa vjetë se shë drenicën, tasa vjetë. Tasa vjetë dhe Mitrovicën, tasa vjetë. Faleminderit shumë. Unë prezantova në fillim një vogljushe simpatike, po që më ndej fash nuk është edhe bash vogljushe, e ke pas ditë lindjen par dje, po. Ke mbush 14 vjetë edhe të ka ra me festu në Turqisa ka qenë në festival. Po, ka qenë shumë mirë. Qyshe festove?
kena pas, si që tregova, jena shkumëni organizat, ku kena pas mundësin me vizitu vendet ndryshme, edhe mun karo bashkë për ditë lindje, kryqen shumë mirë. Kena vizitu muzeun e Sultan Sulejmanit, pashtu edhe urën Bosforit, që ka qenë mahnitës dhe. Edhe shumë jem kënaqë atë ditë. Jenë juftu me... Shoqe të reja të shteteve të ndryshme që kanë marrë pjesë aty, keni njoftu njerëz të ri? Po, nuk jem qaq shoqëruese, po kam arrit me bo shok. Një vajzë, e kam taku një vajzë nga Rumania, edhe një djalë tjetër i cili ka qenë nga Bulgaria. Nga Rumania dhe nga Bulgaria, oke, ke qenë vetëm shqiptare që ke marrë pjesë? Jo, kena qenë 4 prej shkollës Melodi, edhe një prej tyre pra edhe onë, edhe që kena marrë pjesë. Pashtu kanë edhe vajza e Arta Nuhi Hazirit, cila ka marrë edhe ajo pjesë. Keni qenë të gjithë për këndim, apo jeni ndo? Ke marrë pjesë në kategorinë B në këtë festival, ndojnë kategoritë si pas moshave? Po, si pas moshave, pashtu edhe ka qmime për së cilin kategori. Okej. Alina, a këshim këndu edhe një kong tjetër që ke marrë pjesë në këtë festival apo në ndonjë tjetër festival? Në këtë festival. Në këtë festival, okej, këshim dëgju edhe Alina të e këndu edhe një kong tjetër. Oka. Bravo, Alina, manice, tepër bukur për i këndë në kongë. A të karo me këndu që ka qërë? Jo. A se, ma mërmendja që ma i rëtë dështa, nuk të ka shti kërkush me kënu. O për ndry shë akënën edhe kongë shqe? Jo. A jo, veç anglisht, ma shumë të këndu. Ma shumë fletë gjuë anglisë. Okej. Për ndry shë, Alina, për vitin e arshëm, nga të regove që ki plane dhe ftesat të ndryshme të festivaljeve, qa ki me bo në vazhdem? Dhe cila është nështë ta andra jote? Nëse kisha full për andër, ishkon se prapë se zemram flenë në muzikë, por me ndoj që të ardhmen të zgjedi profesionin e mjekës, edhe... E ka? Ka mjekë prej muzikës në mjekë? Unë pëlqenë si profesion shumë, edhe ku pasë ndër prej ku kam qenë e vogël. Qka ki qef për shambull me studiu për me mbu mjekë? Kam qef shumë ginekologe ose neurologe. Ginekologe ose neurologe, okej. Pas ke mendu, pak a shumë dy profesione ko gjatë fështira jenë. Po, edhe. Për ndryshe këndojnë edhe në shpe, qështë të shtinë për shambull misafir kur vinë me najta diqka si kurë nësët, hajtë këndojnë diqka? Ma shpesh me piano, më thonjë shpe, po edhe me këndim po. Valla, me piano nuk të kisha thonë heq, veç me na këndu qështë kongë, se për ndryshe zonin mahnit s'te për mirë. Palim i dhe shumë. Alina, nëse ki më ndoa dhe diqka tjetër me neve bashkë me mua dhe me shikust për vete, je lirë. Nësë arrova unë e diqka me përmend? Jo, kreti ke përmend. Okej. Unë për të rëj shumë suksese. Falemderit. Falemderit që ke arë sot në studion e hashtag qesit. Edhe paka shumë u knaqëm me zonin tëndë edhe me muziken që e bënë dhe që e këndën. Urime dhe përgzime dhe njëherë për qmimet që i ke fitu, si dhe mësë për këta të fundit në festivalin e Turqis. Për të rëj shumë suksese. Falemderit shumë. Shihemi edhe herave tjera.